pjesa e vaksinimit. Si me ndoni u çfarë roli ka ky moment i vaksinimit në këtë fushat elektorale? Unë mendoj që vaksinimi dhe fushata elektorale duhet ishin dy gjëra krejtësisht të ndara, idealisht do thoja. Por sigurisht nuk është kështu se politikanët përdorin çdo gjë, sidomos tek ne përdoret çdo gjë, pra përdoret edhe një detyrë që e ke si shërbim, që e ke kryer shumë keq, tash i përdoret gjithmonë për të fituar pikë. Nuk do të çuditesh sikur përdoret vaksina edhe kështu për të bërë përjashtime favore ndaj njerëzve për t'ju kthyer ë siç kanë bler intelektual kur kanë prishur teatrin për t'u deklaruar etj. Zot nuk çuditem që të mos ketë edhe kështu veprime të palishme jashtë asaj normales për t'ju bërë vaksina disave që të flasin mirë për ne ose për të mbyllur gojën apo etj. Ndërkohë unë mendoj që gjendja është shumë dramatike dhe as që ndoshta në një situatë sikur të kishim një politikë normale, ndoshta edhe zgjedhjet do të ishin shtyrë për shkak të gjendjes që kemi ne me pandeminë, ëh? Por aty nuk duan t'ia dinë fare. Askush nuk shqetësohet, jemi vendi që ka shumicën shumë më tepër të vdekur se të tjerët në kuptimin e përgjithshëm. Gjatë vitit 2020, po askush nuk vë alarmi. Shqipëria është sikur i mungojnë ato sensorët që ndjejnë, që japin alarm, edhe kështu që edhe pse ty të përdigjet, ku di unë, një ambient i caktuar, sensorët nuk punojnë, kështu që vetëm ku ta marrë flaka fare, atëherë mund t'jepet jo alarm, po të duket me sy gjëja. Në këtë drejtim kritika të forta ka marrë dhe opozita, për mënyrën se si po e bën këtë fushat. Padyshim. Edhe opozita ka, domethënë, mesa dëgjoj unë nuk kanë bërkan disa politika, ca thoni i diktojnë, ca i thonë, i sugjerojnë ca izraelian që ka marrë basha. Po, edhe për grumbullimet, edhe për gjitha këto. Edhe për grumbullimet, padyshim që, po, për grumbullimet, për të gjitha më, këtë ju, unë shok një gjithë tjetër, që nuk para e ngrën këtë problem, si problem, edhe kur bëjnë opozit, pak shumë, flasin, për menaxhimin e pandemisë, për gjitha të vdekurit, për parat që janë argjuar nga shqiptarët në përshpia, në përte, kjo më duket, në mëhen, duke thjesht edhe është njëta kulturë që ka dhe opozita, të thoja unë, e asaj shikoj njerëzit si instrumenta, përdori, pastaj një nga format më banale që kemi jetuar, ne e përjetuar me çdo zgjedhje është premtimet, se ti kur e shef njeri unë si qëllim, kur ti e shef njeri unë si qënje me dignitet, nuk e gënjen ashtu si gënjen këta më burë. Në mënë, zero ndërtime, thosht e Rion Velia, kupton ti, i thosht e gjitha të shqiptarve, e nënshkruan dhe në televizion dhe pastaj e keni parë që ka bërë. Dhe mëhen, kjo është thjesht që ta përdorësh tjetrin, e gënjen, e mashtron, pra nuk e respekt për tjetrin. Në këtë rast, po kështu, dhe mëhen, kjo është një kulturë përgjithshme që shikohet edhe të opozita, pa dyshim. Por që besoj se me këtë deklaratën e Ramës, si shtohet ajo fjala ndryshimet sasiore, si edhe ndryshimet cilësore, kemi një ndryshim sasior, se kam dëgjuar që tani vërtet po mbushet, po vinë njerëz dhe nga Filipinet e ku di unë e paska fasoneri me njerëz që nuk dim sa i trajtojnë, si i trajtojnë, po do, është diçka e frikshme, që kjo që pëndovë që s'ka as informacion. Dhe kjo shpjegon edhe gjitha të, në mënë, vizionin që kanë, që ndoshta nesër Shqipëria letë boshatiset, që ikin shqiptare, të rësikat, sundoj unë me këta që mbledh këtu, edhe ata do ngrenë kokë një ditë, se sigurisht. Por, kush me ndonë këta, me ndonë që prit njerëse, janë njerës këta. Nuk di që të themë. Rezikojme... Por që tristushme shumë.
Më thoj, po. Në vëndet si Italia, për shumë vëndet tjera të Europës, ka qënë pak a shumë njëti fenomen, pra që njerëzit nuk kanë pranuar të bëjnë disa lloj punë, kanë ardhur të tjerë nga jashtë, dhe pastaj këto prani të punëtorëve tuaj janë përdorur politikisht për të nxitur një ndjenjë armiqësie ndaj tuajve, si njerëz që vjedhin punët, në fakt punët që s'ka dashur askush tjetër ti bëj, po sa e rrezikshme është kjo në të ardhmen? Sa mund të përdoret kjo edhe politikisht? Po, e vërtet është kjo, dhe fakti që ka ndodhur në Perëndim, jo çdo gjë që ndodh në Perëndim është për të inkurajuar dhe për të imituar, të thoja unë e parë. Domethënë vërtet që vinë, kemi shqiptarët këtu, kemi afrikanë që vinë dhe bëjnë ato punë që nuk i bëjnë italianët. Po kjo ka krijuar pastaj, sidomos në krahun e majtë, partitë e majta kanë dy kritika themelore ndaj këtij fenomeni. Mm-hmm. Njëra është ajo që në fund fare ka një koncept që vjen nga Marksi i rinisë, që është koncepti i alienimit, i tjetërsimit të njeriu nga puna e tij, tjetërsimi nga objekti i punës, ajo që punon, po dhe nga vetë puna. Kur njeriu, pra, është ajo ideja e njeriu që kthehet në mekanizëm, ashtu siç e shohim te Charlie Chaplin, tek ai njeriu që rrotullohet me ingranazhin, nëse ju kujtohet ai kohët moderne Charlie Chaplin film që shfaqet edhe në Shqipëri, po duhet të shfaqet përsëri, kur njeriu bëhet ingranazh dhe humbet, pra tjetërsohet, jo si qenie njerëzore që ka një botë, një komplek, po kthehet në ingranazh dhe që bën këto punët më të rëndomta. Dhe një nga detyrat që ka pasur e majta në përgjithësi është ta çlirojë njeriu nga ky alienacion, pra ta bëjë që të ketë lidhje me punën e tij, të ketë një tjetër raport me punën. Këtu që është ky reagim, ashtu sikurse është reagimi që këta përdoren si një sotoproletariat, e thonë Itali, nën proletariat, pra ajo pjesa e nën proletariatit që nuk ka konsciencë, dhe që duke mos pasur konsciencë përdoret nga kapitalizmi për të dhe krijon konfliktin me proletariatin. Dhe çka ka ndodhur në Perëndim? Në Perëndim janë partitë djatha sot, po, që kanë marrë më shumë elektoratin e punëtorëve, vendas, punëtorëve, po themi, që janë autokton, janë italian këtu, autokton, si më thënë. Pse? Sepse ata ndjehen të kërcënuar nga ky nën proletariat i cili pranon kushte që janë kushte për të cilat ata më herët kanë luftuar që të mos jenë këto kushte, dhe ata kanë arritur disa kërkesa, disa standarde, kështu që përdor. Këtu është një degradim, pra, degradim edhe i kapitalizmit, që tek ne shfaqet si thash në formën më të rëndë, se ne edhe punëtorët, po themi shqiptarit, kemi në gjendje të mjeruar. Ata ikin dhe vinë e bën këtu sotoproletariat dhe ndjehen prapë më mirë se në Shqipëri. Pranojnë që të jenë sotoproletariat këtu, një pjesë e mirë, për të mos qenë në Shqipëri, ku edhe pse mund kishin më dinjitet për njëmi arsye, nuk e kanë për sistemin që kemi ngritur. Kështu që në një të ardhme, nëse do të vazhdojmë me këtë tendencë, është dhe një problem tjetër i madh, do thoja unë, problemi i atij që quhet i globalizmit, ku globalizmi, pra, ku humbet i njeriu të çrënjosur nga rrënjët, pra nëse shqiptarët ikin dhe çlirohen dhe janë si më dhan qenie të çlir të çrënjosura, pra kaiu nga rrënjët e tyre kulturore, nga gjuha e tyre, nga gjitha, dhe ikin në një vend tjetër. Dhe vinë e mbushen këto vende me njerëz të çrënjosur nga vendet e tyre që vinë e zëvendësojnë. Është një dramë njerëzore, është dramë e madhe njerëzore që është pjellë këtij lloj kapitalizmit të egër, neoliberal, si më thënë, globalist, ndaj të cilit ka shumë reagime në botë. Tek ne, përkundrazi, s'ka mendim kritik fare për këtë tema. E qartë. Zotëri Bojan, faleminderit. Faleminderit Lidhja, faleminderit. Ne shkojmë në publicitet, vjen NGB Bebe Sport News, shikim të këndshëm.